Ne kemi ndryshuar totalisht atmosferën sepse do të kalojmë nga sporti në art edhe konkretisht në aktrim me një aktor shumë talentuar, i ri në mosh, po shumë premtues, është Donald Qeu sot me neve në studio. Mirëmëngjes dhe mirë se ke ardhur. Është kushuriri, jo se bishaka. Të paktën me një origjinë time, nuk e di. Hajde bëni të mohabet, shikojmë, mos di. Pra nga jemi origjinë se kush jam nga Peshkopia. E jo, unë jam nga Gjirokastra me origjinë. Tu ndajnë rrugët tona. Pas keni lidhje fare. Po është të gjatë jeni të dy, ndoshta do të keni një lidhje. Ndoshta në një lidhje. Dhe pyetni familjarët tuaj, mos kanë bënë xhiro pas here. Ka shumë sheu, ka shumë sheu. Rregullojmë, ka shumë sheu. Ndonëse mirë se erdhi një tjetër, edhe shpresoj që mos kemi bërë dëm që zgjuam herët sot apo jo, jam tip që zgjuam herët, nuk kam problem. Por Azilia zgjuam direkt, nuk ka problem. Donald ishte shumë dashamirës ndaj ftesës tonë për të qenë pjesë e programit, edhe falenderoj shumë në fakt sepse unë e di që je shumë i angazhuar dhe shumë i ngarkuar. Donald ka qenë pjesë së shfaqjes të shumë përfolur si Xhelatët me regji të Qendrim Rianit, ndërkohë që je rikthyer përsëri këtë javë, më saktë pritet që të rikthehet edhe vepra Ëngjit e Amerikës, një vepër e fuqishme me regji të Arben Kumbarës, apo jo, e cila çfarë paraqet dhe çfarë prezanton për ty Ëngjit e Amerikës? Po, paraqet pikë së pari projektin tim të parë në teatrin kombëtar, se është produksioni, po, angazhimi im i parë në teatrin kombëtar, si produksion teatrin kombëtar, se kam pasur edhe dy projekte të tjera që kanë qenë të jashtme, por si produksioni teatrin kombëtar është i pari për mua. Ftesa ka qenë nga profesor Arben Kumbaro. Jam nënshtruar një audicioni rreth 4 ditor për rolin që më shbesuar edhe përderisa jam këtu ku jam sot, më kam përshtypjen që ja kam dalë ta bëj mirë audicioni dhe profesor Arben Kumbaro ka besuar tek unë. Nuk futem mik, domethënë. Kam përshtypjen që jo. Unë di që jo. Përkundër asaj dhe këtë mund ta kuptoni nëse shkoni dhe shihni shfaqjen e Ëngjit e Amerikës, unë kam patur mundësinë që ta shoh edhe mbesoni ka qenë një shfaqje që mua më ka impresionuar shumë. Kështu që nuk flas kot, jam e bindur që dhe ju po të shkoni edhe ta ndiqni, do të surprizoheni, do ta shijoni edhe do të krijoni një perceptim ndryshe për gjërat. Është një rikthim dhe besoj që publiku duhet vita ndjeki për ata që s'e kanë parë, është 4net, domethënë nga jente në të diel në orën 7. Jo, unë do vi prap, po bashkë me mua do marr edhe Kelvin. Okej. Se Kelvin nuk e ka patur mundësinë. Mundësin të shojë. Për qarë fletë të gjithë Amerikës? Ate është, janë mardhenjet disa qifteve, pra janë dy qifte që ndrynë në qëndër të pjesës, një qift heteroseksual dhe një qift homoseksual, të cilët ndahen me distyre, pra qifti heteroseksual, buri dhe gruaj, që jam unë në këtë rast. Unë jam i martuar me gruan time që luan Nina Gjonqi. Nina Gjonqi. Ja, nice. Dhe qifti tjetër është Lert Vasili dhe Genti Deçka, të cilët ndajnë dhe ata, dhe unë bashkohem me Lert Vasilin, kemi një tërheqje, sepse unë kuptoj që me kalimin e kohës nuk ndjej për gruan time, për ndjej për anën, për seksin e tjetër, për mashkullin. Edhe në këtë mënyrë ndërthurën shumë fakte, shumë histori, shumë ngjarje, të cilat kanë të bëjnë si me personajin tim që jam avokat, pra me lidhjet e gjukatave, gjyqeve në Amerikë që jam bërë, si me problemet e sidës, sepse partneri i Laertit, pra Genti, është i smur me sida dhe prendaj për këtë shkak e lë. Po. Edhe ndërthur edhe problemet familjare të mijat me prindet e mi, me maman time që nuk ja them dot këtë të cenë, nuk mund të quhet cenë, po këtë devijim të themi. Në të cilën shpeshherë shoqëria të drejtonë, sepse pikërisht aty thyen këto lloj paragjykimesh, edhe vetë personazhi fillon të njohë, më duket pak më shumë veten edhe të zbërthehet nga ajo guacka në të cilën ishte futur edhe frustruar në një farë forme nga shoqëria dhe nga kjo lloj trysnie, po themi. Preferon të shkojë drejt asaj që dëshiron, drejt asaj që duke hequr paragjykimet tutje, duke hequr tutje. Një shfaqje shumë e bukur ku ka patur edhe skena të cilat publiku nuk e di se si i ka mirëpritur sepse aty ka patur edhe skena puthi apo jo me Donaldi me Lert Vasilin, dy aktorët e teatrit. Si është pritur nga publiku? Si kanë qenë reagimet? Se gjithmonë ka tjetër, nuk zbëhet fjalë, po. Me sa di unë është hera e parë në që ndodhë në teatrin kombëtar ose në teatrin shqiptar që të ketë një puthje me 22 meshkujve, ka pasur reagime nga më të ndryshmet, sepse jetojmë në Shqipëri, duhet ta kuptojmë këtë, dhe në shqiptarët nuk janë mësuar, përderisa është hera e parë, ndodhë në 2019 një diçka e tillë, kjo do të thotë që shqiptarët nuk janë mësuar dhe nuk e kanë pranuar deri në këtë moment. Nuk e din që se në basaj që kanë dodo e kam pranuar apo jo, por thyrje ta bush që se do t'a quajmë, kështu le t'a quajmë, po reagime ka pasur, nuk them që s'ka pasur, si në rrjetet sociale, si gjithë shfaqjes, sepse ka pasur edhe nuditet, unë kam pasur edhe një moment
nuditeti aty, por... U zhvishet? Unë. Kompleta? Jo, pjesa mbrapa. Nuk... nuk e kam bërë të tërë, unë kam qenë vetëm mbrapa. Edhe... ka pasur reagime edhe gjatë shfaqjes, por që unë i kam kaluar me shumë sportivitet, nuk kam... Shqiptarët i kanë qefti bëjnë në shtëpitë e tyre këto gjëra, dhe pasaj kur shohin televizor iritohen shumë edhe kanë parajgjykime, por në shtëpitë vetë ama i bëjnë edhe i bëjnë që të kemë të. Kështu që... teatri është pjesë e jetës, edhe shtëpia... Po kur e bëj kur merr vesh gjë publikisht pastaj kam problem të madh shqiptarët shumë. Ja. Mirë, më vjen shumë mirë në fakt që veprat e tilla po ndodhin në ditët e sotme në Shqipëri. Më vjen mirë që ka aktorë të mirë që i luajnë, sipas mund të jesh ti dhe emrin e përmendur. Faleminderit. Kështu që shpresoj shumë që publiku të shtohet edhe të vitë njerëz, edhe këta që bëjnë nëpër shtëpi të pak të mos reagojnë keq se s'është mirë. E kështu. Të bezdis fakti që vëmendje të madhe për shembull jam e bindur dhe në intervista të tjera të kanë pyetur pikërisht në lidhje me puthjen me të njëjtin seks. Të bezdis kjo gjë dhe do doje të flitej më shumë për atë se si u performua, se çfarë u soll në këtë shfaqje më tepër se sa vëmendjen ta merrte kjo skenë midis dy meshkujve seksual siç ishin në fakt homoseksual si personazhet. Në çdo studio që kam vajtur, kjo është pyetja. Kjo është bumë. Po pikërisht u thye një tabu, a? Po. Por është e drejtë ajo që thua, domethënë që ndonjëherë nuk të pyesin si e ndjer ti në rol, si ke pasur marrëdhënien me nënën tënde, sepse un kam një skenë shumë të fortë me një nga aktorët më të mirë që ne kemi, Luisa Giovanni, që un kam pasur fatin të jem në skenë. Edhe nuk të pyesin për këtë, për shembull, ose nuk të pyesin për marrëdhënien që kisha un me Inën, ose marrëdhënien që kisha me Elidon Finon, me mentorin tim, si thua, avokatin më të famshëm. A dhe flasim pak për marrëdhënien që kisha me Inën? Po, faleminderit. Po. Shumë faleminderit. Atë marrëdhënien që kisha me gruan time ka qenë shumë kompraçikoze, sepse ishte një moment që unë duhet ta lija atë. Domethënë, vepra fillon me një moment që dy çiftet ndahen. Pra ka një grindje midis dy çifteve, sepse duhet themi që ëngjëjt e Amerikës ne luajmë pjesën e dytë për estrojkën. Domethënë pjesa e parë ne kemi marrë vetëm dy skena, janë marrë vetëm dy skena. Është pjesa që luajmë në fillim, domethënë Sherri, që profesora Bën Kumbaro e ka marrë që të publiku të jetë më i qartë dhe më i përfshirë, po. Edhe fillon pra me një sherr. Edhe gjithë shfaqjen, gjatë gjithë shfaqjes gruaja ime pëson një, le ta quajmë depresion, për shkak sepse nuk e ndjen veten të aftë, nuk e ndjen veten të dashuruar, të mjaftueshme nga bashkëshorti i saj. Edhe këto halli i qan me nënën time, pra me vjerën e saj, me mua disa skena, sepse kemi disa skena që ne bashkohemi, ribashkohemi dhe unë them drejtën jam gjendur shumë mirë në fakt me Inën, si një partner shumë e mirë, domethënë dhe gjatë gjithë kohës kemi punuar shumë, them drejtën. Për këtë shfaqje kemi pasur një lidhje shumë të ngushtë, edhe gjatë jashtë provave, domethënë duke folur, duke menduar çfarë mund të sjellim më mirë. Pa tjetër me aktorin Luisa Giovanni, unë e kam parë gjithë kohës në përfilma, ja di, përmënd që filmet edhe në teatrë, e kam parë dhe tishte në rolin e nënës time, ishte një nga ndjesit më të mira për mua, më të bukurat. E përjetove bukur. Pa tjetër, është një skenë shumë e fortë, që një skenë kam, po është një skenë shumë e fortë që këta takohen pas shumë kohësh që ai ka thënë që unë jam homoseksual dhe tensioni është shumë i madh dhe unë e falenderoj shumë që më ka mbështetur dhe më ka dhënë shumë në atë shfaqje. Të nxjerrim pak nga shfaqja e Ëngjit të Amerikës dhe të futim në botën e aktrimit. Ti si u gjendën në këtë botë? Të pëlqente që i vogël që të bëhesha aktor apo erdhi si një rastësi e bukur? Në fakt kur më tha që do vinë në emision, po e mendoja këtë, thash do ma bëjnë këtë pyetje dhe unë do ta them siç e mendoj, sepse ka shumë në këtu në Shqipëri, domethënë që thonë që unë që kur kam lindur, që kur 2 vjeç kam ndëruar të bëjmë aktore, e kam pasur këtë ndër që i vogël. Unë të ndritë nuk kam qënë ndonjë djalë që kisha pasion, që në moshën 9 vjeç, që në shkollën 9 vjeçare që mendoja që unë do bëja këtë. Si një gjimnazist, domethënë kam qenë djalë që se kam vrarë shumë mendjen. Qa do bëhet me mua, hajde më varja, kupton? Por duhet t'i shpremirojnë dy prindërve të mi, në fakt, që kam këngullur, ju do mendoni që është e çuditshme se shumë prindër nuk arrin t'i fusin, ose nuk duan t'i fusin fëmijët e tyre në rrugën e artit, se jo. Kurse të mitë kam bërë të kundur, ata kanë dashur që unë të vazhdoj rrugën e artit, ke një zëtë mirë, këpër asyush kur fillojnë prindër, se nuk është se kam pasur shumë informacion, po, pse se provonë, pse ashtu, edhe me ndova, okej, talent nuk dija se a kisha apo jo, pavarësisht se në nëndveçare kemi bërë gjithë pjesë të vogla, pjesës në festat e nëntorit, nuk e di që kanë qenë ato. Por, pavarësisht se kam pasur një moment që duhet alia, në fakt. Cili ka qenë këtë moment? Por nuk e di, momenti kër mora këto materialit dhe këpër asysh, filloja të punoja, mendoja që s'dija t'i bëja dhe një moment thash nuk do t'a bëj.
U regjistrova të gjitha formularet e këto dhe thash nuk do ta bëj. Pastaj me prindër debate kështu derisa më bindi motra ime, ta vazhdoi edhe jam mënjos që më ka bindur domosdoshmë. Po e shijon? Patjetër, po maksimalisht. Domethënë tani mendoj që s'do dia nuk do ditë bëj diçka tjetër përveç kësaj. Por domethënë i falem edhe kësaj për kushtimin që kam pasur. Mendoj që serioziteti që kam pasur gjatë shkollës edhe për kushtimin, sepse thash edhe një herë nuk kisha domethënë që shpërtheu një talent. Kam përshtypjen që ajo kjo pjesa ime është 1% talent dhe 99% punë, mendoj unë. Edhe në vit parë, domethënë nuk është se kam dalë në sipërfaqe shumë shpejt, domethënë po mendoj që falseriozitetin dhe përkushtimin kam arritur këtu ku jam, them, nuk e di. Super. A të parë tonë asë drejzeshme që ke vënë te dora? Nasa dhe bizylyqe dhe orët i kam këshu. Kjo këmë përqeka shumë kjo jeshtilja, qa shë? Kjo po, nuk e di që farguri fare dhe është. Thjesht, unë i bëj për rositë të kënjë djallë. Që se themi jemi që është reklamë? Jo, është nga Shkodra, nuk ka rëndësi. Dhe më drejtë nuk e di asë emrën. Super, super. Pra është një raport... Po, i kam qef. Dëmë një dy handmade që janë, kjo është diçka tjetër. Janë kështu të atë idealit, dëmë dhe këto bizylyqet. Ju fare. Po, i shukaj në mëndja të ka unë asë më pëlqeu shumë. Mirë, Donald, flasim pak më te përreth jesën dhe personalja. Edhe tani, okej, lëm pas pjesën kur ti ishe në dilemat e tua sa ndaj këtij. Ti aktor, tani po njihesh çdo ditë më tepër, nuk është se je ndër po themi kohët e fillimit të profesionit. Ishte në Portugali para ca kohësh mora vesh? Po kam qenë para rreth 2 vitesh po. Po çfarë ndodhi pse ke ngande? Baf, nuk e di, mendoj mbase materiali që un kisha nuk ishte nuk pati atë impaktin që duhej. Nuk e di kur. Mund t'ia vë fajin dhe vetes, nuk e di. Ose atë që e shkruante për shembull. Nuk di ta them këtë, domethënë, por që mbase mund të jetë edhe aty, nuk e di, mbase materiali që erdhi nuk kishte produktivitetin e fillimit, sepse ky materiali që më kisha ishte një si të themi materiali preferuar nga profesor Altini, nga regjizori, edhe ai më në fakt kam qenë duke bërë audicion. Un kam bërë audicion për diçka tjetër atje dhe profesori ma sugjeroi këtë numër pasi ishte i preferuar i tij. Edhe duke ardhur kohë dhe mbasa i material nuk pati më atë delin ose atë frymëzimin që kishte nga skenaristi në fillimet e para dhe besoj që u skarcua gjatë rrugës. Pastaj unë nuk doja ta provoja më se do pyesë pse nuk vazhdove me një material tjetër sepse nuk audicionove. Pyet më ka dhe pyetjen. Se nuk vazhdove. Ja sepse i bëti kru. Por mendoj që nuk vazhdova se mbase nuk jam unë tipi duke njohur veten nuk jam në tipi i atij formati. Do të mendon që je overqualified, je mbi kualifikuar. Jo, s'po them këtë. Mendoj që i përket teatrit. Mbase po, mendoj që i përket teatrit edhe nuk kisha unë domethënë për atë vrull pune, domethënë duhet të jesh më i zoti se unë kam përshtypur për të mbajtur atë vrull pune gjatë gjithë javës. Domethënë të bësh faqe çdo javë, apo? Unë bëj faqe çdo 2 muaj, jo çdo javë. Të shënjeti tonë? Unë jam 20 shkurt i bie peshit kam përshtypjen, se ma ngatrojnë pak këtë, po. Ashtu i bie, po. Jo, 20 shkurt mund tjetë edhe ujor. Ëf. Ujori është... Janë midis, kam përshtypjen. Një shkurt është ujori, po, ujori janë. Ujor, po këto flokët e gjata pëse i bani gjithmonë ju gjata ju aktorët? Unë si kam bëjtë në njerë. Unë shkak i këtyre flokëve gjata ka qenë një audicion që bëra për një film dikur. Edhe i regjizori më thaj që mos i prit flokët, më tha mua, se ju i prisni kështu. Jo, tash nuk i presim. Se ju i prisni. Po, se ju i prisni, tha ju, të rinë, tha prisni të pjesët mbrapa. Jo, tash nuk i pres. Ishte, se di që viti ka qenë, 2018, më duke, dhe unë në entuziast që po më thot një regjizor filmi që mos i prit flokët. Nuk i pres. Edhe filloj i mbaj, më thonë njëzë, ta më, do jeshta i filmi. Nuk di që tash unë i mbaj flokët. Unë dherë ku e mora veshja, dhe kështë fituar di kushti. Edhe zbulova që kaçurelat më shkojnë shumë, se jam kaçurelat shumë nga natyra. Kaçurelat më shkojnë shumë, pastaj këtu te xhelatët më tha që ndrimi që mos i prit. Mos prit as mjekër, mos hiq as mjekër, mos prit as flokët, po dje e hoqa mjekër. Sigur që mbaroi xhelatët që patë mundësi të. Sepse te unë gjithë Amerikës jam me mustaqe, në fakt që duhet të kthehem tek. Sepse detyrimisht duhet të përshtatet për rolin. Tjetër, po. Do ta duam bëjmë aktor. Ja, kam qef. Mirë. Është shumë e bukur. Është qef xhelatët, po, xhelatët. Mirë, Donald, tjetër pyetje, rastëmendja, kur në mëndet e parë që një aktori, po themi ty në rastë konkret, vjen aji skripti për të lexuar, është të vështirë të futesh në mpetë kune dikuj tjetër, që të futesh të kaj personajë që ti luan, dhe një kosisht, kur ti luan atje në skenë, jetë të talisht i përfshirë, së më kanë gjuar për shumë, ka pas rastë ka aktorë shumë të mdhenjë, së të mështë këtë ishë kjo Turkja, që luan kjo e Hyremi, që e kishtë kjo.
Ran depresion sepse futu shumë në personazh. Më thanë ke përballë më ata sa ai shumë u futa tha dhe çaja me oi dhe u futa sikur isha un tha kjo tipja, edhe kaloi u bë bën çikeq. Atë te para, nuk kam përshtypjen është e vështirë. Është e vështirë si gjë, domethënë sepse mbasi mbaron një shfaqje, ti thua çfarë do bëj. Për shembull un me këtë dilemë në fakt e kam pas tek shfaqja e xhelatit. Mbarova një gjë të Amerikës dhe direkt mbas asaj filluam audicionin për xhelatit, filluam provat. Edhe mendoja çfarë do bëj. Çfarë duhet bëj unë te ky rol që të mos jem ndryshe, që të mos jem njësoj si te këngjit e Amerikës. Edhe në fillimet e mia kisha dilemat sepse domethënë lexoja tekstin, thoja çfarë do bëj, çfarë do bëj, ta bëj këtë gjën. Edhe në fakt e kam biseduar me qendrimin shumë herë, domethënë që kur shoh veten në ose ndjeja personazhin këto shfaqjet e fundit, thoja ku arrita. Domethënë i thoja atij, "Ore, se mendoja që roli im do arri këtu ku arritit, më po patjetër kjo është edhe merite regjizorit e qëndrimit, po patjetër dhe imja se kemi bërë një punë goxhat të madhe, domethënë, sidomos për rolin tim që ka pas një specifik të veçantë që kishte gagaç edhe kishte momente që nga emocionet e forta kishte dridhje të epileptike, mund t'i quajmë, nuk e di. Edhe them drejtën është e vështirë, po pastaj në momentin që ti bën tëndin rolin nuk është e vështirë. Për sa i përket përfshirjes tepër të madhe në rol. Un kam një parim timi që shumë njerëz mund të ma gjykojnë ose jo, po un mendoj që një aktor i mirë është ai që di të dalë nga roli. Sepse ka shumë njerëz që thonë që un mbaj mend tekstin e shfaqjes para 2 viteve. Un nuk mbaj mend tekst. Edhe mendoj që një aktor i mirë është ai që s'mban mend tekstin sepse domethënë nuk jeton me atë që ka bërë dikur. Mbase mund të jetë gabim, mbase mund të jetë. Po që mendoj që mos përfshirja është jo mos përfshirja në shfaqje, them mos përfshirja mbas saj, domethënë që ka aktorë që futen gjysmëore, po, që futen gjysmëore përpara në dhomë, rrin fokusohen domethënë janë gjysmëore para rolit dhe kur dalin duan gjysmëore që dalin mbas nga roli. Unë mendoj që nuk është, mbase është pak e tepruar kjo gjëja, kështu që kur del ti je Donaldi dhe kur hyn mund të jesh ai të vishesh shpejt me petkun e personazhit. Mendoj që kjo është. Donald, ne falenderojmë shumë që ishe sot pjesë e emisionit tonë. Ishte një bisedë shumë e këndshme, me një djalë shumë të talentuar, edhe të urojmë shumë suksese. Edhe jam e bindur që edhe përgjatë këtij sezoni televiziv do të kemi prapë në studio për të folur për projekte të tjera. Presoj që po. Do vi shohim ngjitë Amerikën se unë Ariola, kjo e paska parë, po unë do vi dhe unë ta shoh se çka ka. Nga internet diel në orën 7. Vepër, kur është? Tek Art Turbina. Nga internet diel në orën 19:00 tek Art Turbina. Ju fare, kështu që shihemi atje.